Rregullat në komunikacion për sezonin e dimrit kanë filluar me 15 nëntor, me që rast shoferet e automjeteve janë të detyruar që t'i vendosin zinxhiret si dhe gomat e dimrit në mënyrë që ata të jenë sa më të sigurt. Ligji për rregullat e trafikut rrugor parashet dënime për gjithë ata të cilët ngasin automjetet e tyre pa pajisje dimrore. Qytetarët tashmë janë të informuar se pajisjet për sezonin dimror janë të obligueshme, mirë po shumë nga ata nuk e kanë bërë këtë, dhe për këtë arsye policia e Kosovës tashmë po gjobit të gjithë ata që nuk e respektojnë këtë rregull. Këti duhet të shqiptohet një etiketë i cili nuk i ka pajisje të rezervë, zinxhirt, tërkonshin, jelekun, reflektus, dhe i katratero. Anomalia e viteve të mëparshme po përsëritet edhe si vjetë, nga se si qëtonë në kompaninë e pastrimit, Komuna e Prishtinës këtë vit është vënuar të bëj kontraktimin e kompanive, pasi ende nuk është bërë shqyrtimi procedurave të prokurimit. Kompania pastrimi kontraktohet nga Komuna e Prishtinës, mirë po, sa i përket kësaj kontrate, si vjetë jemi pak me vonesë, janë çështje të procedurave të prokurimit të Komunës e Prishtinës, por mund të themi që jemi të përgatitur pasi që kemi furnizim nga komuna tjera që kemi kontrata me komuna tjera dhe këtë kapacitet do të shfrytëzojmë apo ka furnizim deri në janar të vitit 2019 që deri atëherë do të ishte dashë të kryej procedurat e prokurimit të komunës e Prishtinës. Policia Kosovës bën apel tek të gjithë shoferët e automjeteve që të kenë kujdes, të përshtaten kushteve atmosferike si dhe të kenë pajisje dimrore gjatë këtij sezoni. Dhe policia Kosovës edhe në të kaluarën edhe tani ka apeluar në vazhdimësi që të gjithë drejtuesit në veçantë, domethënë të jenë vigjilent, të jenë të kujdesshëm kushteve të rrugës, të përshtatin domethënë edhe drejtimin e tyre të automjeteve, tash parashihet në bazë të ligjit që të kenë edhe pajisje dimrore me veti. Rregullat e trafikut rrugor obligojnë të gjithë qytetarët e Kosovës që nga data 15 nëntor deri me 15 mars të vitit 2019 ti kemë pajisje dimrore që nënkupton goma të dimrit, zinxhir dhe pajisje të tjera për makinat e rënda.